Këngëtari Luiz Ejlli është një emër mjaft i dashur për publikun shqiptar dhe jo vetëm. Pasi triumfoi në spektaklin e shtëpisë më të famshme në Shqipëri, jeta e tij është përmirësuar ndjeshëm. Së fundmi, ai ka një lajm mjaft special që ka gëzuar shumë fansat e tij. Ai do të rikthehet në ekran, ku do të vijë me një projekt të ri televiziv që pritet të nisë së shpejti. I ftuar në një emision, Luizi u pyet për formatin e ri që do të drejtojë. Ai zbuloi se ndryshe nga pritshmëritë që kishte, që emisioni të transmetohet çdo ditë, projekti do të jetë me transmetim javor. "Unë do të filloj një projekt që e kam pas gjithmonë në ëndërr ta bëj, do të jetë një herë në javë, të premten në darkë", u shpreh Luiz Ejlli, duke gëzuar shumë fansat. Me këtë deklaratë, fituesi i shtëpisë më të famshme në Shqipëri numër 2, konfirmoi zyrtarisht rikthimin në ekran, ndërsa detajet e tjera rreth formatit të ri ende nuk janë bërë publike. Nga ana tjetër, na duhet të ju kujtojmë se Luiz Ejlli është lumturisht i martuar me Kiara Titon, lidhje e cila u formua gjatë qëndrimit të tyre në shtëpinë më të famshme në Shqipëri dhe tani më ata janë bekuar me një vajzë të quajtur Luna Marie Ejlli. Na duhet t'ju rikujtojmë se lidhja e Luizit dhe Kiarës u kritikua shumë në shtëpinë më të famshme në Shqipëri, ku shumë konkurrentë dhe fansat të tyre menduan se ishte një lidhje fallco, por ata kanë dëshmuar se dashuria e tyre është më e fortë se çdo gjë tjetër. Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit!